Martin Shkreli, si përmarrësi farmaceutik shqiptaro-amerikan, e akuzuar për rritje astronomike të çmimit të një ilaçi që shpëton jetën, është përjashtuar për jetë nga industria farmaceutike dhe është zhobitur me 64.6 milion dollarë nga Gjykata amerikane. Shkreli, shefi ekzekutivi Turing Pharmaceuticals, një kompani që në vitin 2015 rriti çmimin e Daraprim, një ilaç që përdoret për trajtimin e sidës, malarjes dhe kancerit, me më shumë se 5000% dhe bllokoi konkurrentët gjenerik. Skandali që pasoi arritje të bashkonte Donald Trump dhe rivalen e tij presidenciale të atëhershme, Hillary Clinton, në dënim. Trump e quajti Shkreli një djalosh të llastuar dhe Clinton kritikoi ashpër rritjen e çmimit nga ai. Gjykatësia e qarkut amerikan Denis Scott në Manhattan vendosi pas një gjyqi ku Komisioni Federal i Tregtisë SHBA dhe 7 shtete kishin akuzuar Shkrelin, themeluesin e Vjera Pharmaceuticals, për përdorimin e taktikave të paligjshme për të mbajtur rivalët jashtë tregut. Shkreli vuan dënimin me 7 vjet burg për mashtrim me letrat me vlerë. Ai nuk mori pjesë në gjyq.